OKB vlerëson zhvillimet Prishtinë-Beograd. LDK e Ferizajt kërkon rregullore për monumentet e dëshmorëve. Qente ndacak në Ferizaj ende asgjësohen me vrasje. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knaqësia e gatimit. Uji lubeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Në raportin e tij më të fundit mbi zhvillimet tremujore në Kosovë, sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon i vlerëson hapat pozitiv të ndërmarrë nga Prishtina dhe Beogradi, të cilët quajnë në marrëveshjen historike dhe në një progres fundamental, siç vlerësohet, drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet tyre. Ai përgëzon udhëheqjet politike në Prishtinë dhe Beograd që treguan, siç thotë, angazhim serioz dhe të palëkundur gjatë dialogut. Zbatimi i marrëveshjes midis Prishtinës dhe Beogradit në veri të Kosovës mbetet një sfidë kryesore. Shkruan sekretari Ban për të shtuar se në këtë drejtim angazhimi Beogradit me serbët e Kosovës mbeti të rëndësishëm. Ai thot se këto përpjekje duhet të plotësohen me shtrirjen e dorës nga ana e Prishtinës duke i ofruar siguri popullsisë lokale. Në mënyrë që të shmangen tensionet dhe arrijet sukses, Ban thot se është e rëndësishme që edhe serbët lokal të Kosovës ta shohin veten si palë interesuar në proces. Raporti do të shqyrtohet në një seans të veçantë të Këshillit të Sigurimit me 29 gusht nën kryesinë e Argjentinës, takim ku pritet të marrin pjesë edhe kryeministri i Kosovës dhe ai i Serbisë. Një veturë e Ulexit është sulmuar me koktej Molotovi dhe gurë mbrëm pas mesnatës në rrugën Mbreti Petër në veri të Mitrovicës. Nga sulmi nuk ka pësuar askush. Policia tha se dyshohet që në këtë sulm kanë marrë pjesë 10 persona të maskuar. Njësitë e policisë së Kosovës stacionin në veri kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe po vazhdojnë hetimet, ndërsa deri tani askush nuk është arrestuar për rastin. Nga ana tjetër, për shkak të arrestimeve të djeshme nga ana e Ulexit vazhdon të jetë bllokuar rruga Prishtinë-Rashk. Rruga është e bllokuar nga serbët lokal në Rudare. Ata qysh dje në orën 15 pas arrestimit të dy serbëve, kanë vendosur në rrugë kamion që e bëjnë të pamundur qarkullimin. Ose të shtyhet kjo pikë e anë ditës, dhe të analizohet mirë çështja kontributeve. Kaluan dy javë nga mbledhja e fundit e kuvendit komunal të Ferizajt, e lidhja demokratike e Kosovës sërish po jep aktualitet busteve të dëshmorve. Ky subjekt politik në konferencën e sotme me gazetar kërkoi sërish nga pushteti lokal që të merret seriozisht me hartimin e një rregulloreje që do të përcaktonte kriteret për ndërtimin e monumenteve për dëshmorët e kombit. LDK e Ferizajt përpiqet për ndaljen e mënyrës ad hoc të vendimeve për monumentet, pa një vlerësim të thellë paraprak. Qyteti Ferizajt po shëndrohet në një qytet të paradokseve, cilat po i krijojnë vetë qyteti dhe pushtetarët e vet. Për shembull, në sheshe cilat kanë emrat të herënjve të veçantë, vendosen buste të dëshmorëve të herënjve me emrat tjerë. Një praktikë që natyrisht tjetërkohë nuk ndodhë dhe nuk do të dojë të ndodhte. Por përveç kësaj, LDK-ja vazhdon të kërkojë nga kuvendi komunës që ta shqyrtojë kërkesën e kësaj partie që në një hapësirë të gjelbër që ndodhet përballë selisë së këtij subjekti politik të ndërtohet busti i heroit Ahmet Hoxha. Përderisa në mbledhjen e fundit, kuvendi miratoi vendimin që në këtë parcel të ngritet busti për dëshmorin Sadik Bega. Nuk po kërkojmë që të heqet një bust tjetër dhe të vendoset një bust tjetër. Ne të gjendur para një okti
të kryer, të mbi votuar nga kuvendi, ne përkërkojmë që krahas një dëshmori që është i një rrugë të njëjtë, të jetë edhe një dëshmor i një rrugë tjetër që është në afërsi dhe që në gjuhën popullore njihen si rrugët e Nerëdimës dhe të Pleshinës. Kjo ka qenë vetëm logjike dhe nuk ka asnjë pretendim dhe asnjë tendencë për politizimin e heronjve. Ndryshe, kuvendi komunal në mbledhjen e fundit miratoi vendimet për ndarjen e parcelave publike, për vendosjen e buseve të dëshmorëve Agim Atoshi dhe Sadik Beka. Në konferencën e sotme, LDK nuk mohoi faktin se lejen për ndërtime bustesh, shtatoresh dhe monumenteve të tjera për dëshmorët e kishte dhënë edhe kjo parti kur ishte në pushtet. Ajo thot se ka gjetur një dokument i cili tregon se në vitin 2001, kuvendi komunës kishte miratuar një vendim me iniciativën e shoqatave të dalja nga lufta për ndërtimin e një monumenti të vetëm ku do të përfshiheshin të gjithë emrat e dëshmorëve të komunës së Ferizajt. Por sot asaj dite, ky vendim as nuk u zbatua, por as nuk u shfuqizua. Këtyre ditëve kanë filluar punimet për ndërtimin e rrugës Karaqisë-Dug në komunën e Shtimës. Rruga ka një gjatësi prej 8 kilometrash e gjysmë dhe është bashkëfinancimi Ministrisë së Infrastrukturës dhe Komunës së Shtimës në vlerë prej afro 400.000 eurosh. Autoritetet komunale dhe banorët të këtyre fshatrave besojnë se ndërtimi i rrugës shton gjasat për ndërprerjen e braktisës së vendbanimeve të thella malore dhe i jep zemër zhvillimit të blegtorisë dhe turizmit malor. Komuna e Shtimes në bashkëpunim me Institutin Kosovar për Menaxhim ka filluar se hartuari strategjinë për zhvillim ekonomik lokal 2014-2018. Hartimi i këtij dokumenti të rëndësishëm zhvillimor do të kalojë edhe në disa procese gjithëpërfshirëse e të pjesëmarrjes së shumë aktorëve. Kjo strategji aktualisht është duke kaluar nëpër disa faza si grumbullimi dhe përpunimi të dhënave mbi gjendjen ekzistuese në komunë, analiza e aftësisë konkurruese të komunës, analiza SWOT, definimi i vizionit, synimeve, objektivave, programeve dhe projekteve konkrete. Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina ka shpallur sot rezultatet e provimit pranues për studentët që janë pranuar në vitin e ri akademik në 17 fakultetet e tij. Të pakënaqurit kanë nisur ankesat ndërsa vendet lira për afatin e shtatorit kanë vetëm për studentët me korrespondencë dhe fakultetet ku nuk ka konkurrencë të fortë. Provimi pranues është mbajtur gjatë së premtes dhe së shtunës së javës kaluar. Ati janë nënshtruar afro 23.000 aplikant, të cilët kanë konkurruar për 11.932 vende të lira. Kuvendi Komunës e Kaçanikut miratoi dje draft kornizën afatmesme buxhetore për vitet 2014-2016 dhe e nisi diskutimin publik për këtë dokument. Pas diskutimit publik, drafti do t'i ofrohet edhe njerë kuvendit për shqyrtim dhe miratim. Kuvendi i Kaçanikut shqyrtoi edhe raportin 6 mujor financiar dhe u njoftua me raportin auditorit të pavarur për vitin 2012. Vetëm gjatë ditës së sotme, gjatori Bexhet Fetahu vrau afro 15 qen e ndacak. Ai është angazhuar që nga dita e shtun në aksionin e komunës së Ferizajt për eliminimin e qenve ndacak dhe thot se si vjet vrehet një numër më i vogël i qenve të pazot në përqytet, por edhe në përshatra. Megjithatë, gjatori i vjetër tregoi se vetëm gjatë paraditës së sotme në këtë komunë janë vrarë rreth 50 qen të rrugëve. Sa kena myt flon krye nuk i, sa çova nuk e di. Po nuk është punë e mirë, na to e dim. Po, pa ju shërbi poplit, nuk përkem qare, edhe fillimin e kena pas njësë për pak dit, të njëna me 4 vetë jem, të cilët kena gjo pejtë dëmite, se tek të erditash, sigurisht, dhe të ramat mitësio për komunë Ferizajt janë vro. A ka si vjetë ma shumë, a vitin e kalumë? Ja, vitin e kalumë janë konë ma shumë, si vjetë ka, po janë ma pak edhe janë ma të vogël. Aksioni për eliminimin e qenve ndacak po realizohet në bashkëpunim me shoqatën e gjatarve, policin, si dhe ndërmarjen pastërtia në Ferizaj. Na veç bartjen e qenve bojna, grupa on të por kilerijës, aty i varës, mi mlune me dhe dhe. A do këtë punë e pështirë kja që? Po e shtira, kja punë e shtira, normal. Grupa on dikun 5-6 metra fellë, i qisë mi qereq për mi, edhe i mblujna.
Me vitet e tëra është kërkuar që eliminimi qenve ndacak të bëhet në një formë tjetër. Madje, në drejtorinë e bujqësisë në Ferizaj thanë se faktori ndërkombëtar e vlerëson plotësim të një standardi eliminimin e qenve ndacak me formën e sterilizimit. Por, si pas ti, kjo mënyrë në Ferizaj nuk ka filluar të zbatohet për shkak të shumë faktorve. Një pëtyre ka qenë edhe vetë ona e bujqetit shkort. Të mdrejtë se gjithat bujqet me hargju për shemën për një aksion të këtil, kur gjona tjera janë ma prioritare që duhet japim prioritet atyre aksionit tjera edhe projekteve tjera, përshandaj kjo ka ngecë. Gjithë që edhe shpetin dështë atë dhëtë arrijet, po për momentin e ndeske. Se na e dim se mësët nesër kjo e një standard i se li duhet të cëvët. Përshandaj edhe ne jemi ka ullim të ujnë format që ta arrijnë në këtësak dhe ta aplikojmë. Aksioni për eliminimin e qenve ndacak ka filluar të shtunën dhe do të vazhdoj edhe për dy ditët e ardhshme. U bë ditur se eliminimin e qenve, gjatarët po e bëjnë në dy orare, natën dhe ditën.